Policia e Durrësit ka bërë me dije detajet dhe ka publikuar pamjet e mega operacionit policor të koduar krahët e krimit, si rezultat i të cilit në një banesë u zbuluan municione dhe drogë. Ishte vetë drejtori i policisë së qarkut të Durrësit që deklaroi zbulimin ditën e djeshme në një konferencë për shtyp. Në një ambient me një mur të dyfisht, u gjeti fshehur një arsenal armësh i përbërë nga 10 kalashnikov, një pushk, një automatik, granata dore, hark, jelek antiplumb, dylbi dhe municione. Departamenti shkencor po punon për të përdorur nëse këto armë janë përdorur për ngjarje kriminale të ndodhura më parë. Mësohet se u zbuluan dy ambiente të përshtatura për kultivimin e bimve narkotike me llampa, prej ku sekuestruan 444 bim narkotike kanabis, 222 llampa elektrike dhe pajisje të tjera që shërbenin për këtë veprimtari kriminale. Për këtë veprimtari u arrestua në flagrancë shtetasi me inicialet FK, 46 vjeç banues në Salmone Shijak, si dhe u shpall në kërkim vllai i tij, shtetasi me inicialet SK, 43 vjeç, shtetas me precedent të mëparshëm kriminal.